Domat e specializuar të Kosovës në hak kanë lënë masën e para burgimit të ish kreut të ushtë i të Kosovës, a shrim thaci. Kjo pasi trupi gjukus konstatoj se eksiston rezikuj pëngimit procesit gjysor. Në dokumentin publik të se vendimi është marrë me 24 maj, që nga vendimi më i fundit i para nuk ka pasur së që zvoglojnë faktore që mbështesi nevojnë për arsyshmërin e para Në të vërtet e curje vazhdushme gjyqet për mes të së të gjashtë djetë e pes të shmitarve dhe zhvimit të tja në këtë rasë konfirmojnë në mënyrë të prerë do mëzdo e pare burgimit është thënë nga DHSK-ja, pas vendimit për pare burgim për thacin. Dushë e syra prokurorës specializuar më të rrjetë shatorën njështë të dy ka të orzuar apë në konfirmuar të ndryshuar në dajshim thacit ka tri veselit Jakub Krasnigit dhe Rejep Selimit e cire përbën nga dhjetë pika me akuza këto të fundën nga për krimi e luft e krimi kundër njërzimit me 29 prill 2022 zyra prokurorit specializuar kishte dorëzuar një akt akuz të ndryshuar për Ashim Thaçin nga Drivestenin, e Selimin e Jakub Krasniqin, ku pretendohen se të katër akuzuarit kanë kryer krime në luftën në Gjilan, Budakov dhe Semenisht. Më në nëntor të vitit 2020 në paraqitje të tyre të para Jakub Krasniqi dhe Ashim Thaçi janë deklaruar të pafajshëm për akuzat që u vjet barë njëtë është deklaruar dhe veseli në parakitin e ti më dhjetë në torë, kurse rëgjep se me një më dhjetë në torë. A këta kusa nda është simë thacit, ka të i veselit rëgjep se dhe Jakub Krasnigit është konfirmuar me 26 të torë 2020.